أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين آمين. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله تعالى من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهديه الله فلا مضل له ومن يضلله فلا هادي له. وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. Ky është përsimi 51 në kapitullin e edukimit nga libri Sahihu at-Targhib wa at-Tarhib. Data e këtij mësimit është 4 Shawwal 1441, 27 maj 2020. Mësimi I fundit ka qenë në datë 4 mars 2020. Kjo është një rikthim I ri në programin e mësimeve. Besoj se edhe ju e ndjeni të gjithë dhe pak ide basa se të tjerë. E dy me shikoni se sa e rëndësishme është dituria, mezhlisi I diturisë për individin, dhe se ky mezhlis, ky takim është gjëja ose nga gjërat më të mira që njeriu bën në jetën e tij. Është I privuar privim të madh çdo kush I cili nuk është pjesë e mezhliseve të diturisë. Dhe nxitës që nga bisedat që duhet bëjmë në takimet tona me njerëzit që I njohim në shoqërinë islame, është të pyesim ata për mezhliset e diturisë. Ku merr pjesë? Çdo person I cili nuk merr pjesë në mezhliset e diturie, sigurisht është një rrezik të madh. Aq më shumë në një shoqëri si kjo në cilën ne jemi, po dhe tërë bota islame lëvizje të vogla ka. Sepse sot jeton globi, një globalizëm më të madh se çka qenë më parë. Dhe kanë tendenca ta çojnë këtë globalizëm në çdo detaj. Në çdo detaj. Tu do të jemi vigjilent, dhe kjo për ju kohë që ne kalojmë është një shembull I gjallë se si kërkojnë të globalizojnë çdo detaj të jetës. Të kuptohet kur diçka globalizohet,
nuk do ta lejnë drejtimin njerëzve të drejtë, se qëllimi i kësaj gjëje është të drejtohet çdo gjë nga ata njerëz që i shërbejnë interesave jo islame. Sot ne duhet të zgjohemi më mirë se sa të gjithë zgjimet e mëparshme për të punuar për fenë Allah subhanahu wa ta'ala. Dhe për të marrë të çështjen e besimit me seriozitetin e duhur. Çdo kush nga ne duhet kthehet një shërbëtor i sinqert, i denj për fenë Allah subhanahu wa ta'ala. Kjo pasi që ظهر الفساد في البر والبحر بما كسبت أيدي الناس. është përhapur fesadi është shkatërimi i çdo norme, i çdo gjëje e cila është munazzam, e sistemuar. Është përhapur shkatërimi, çrregullimi, fesadi kudo. Kjo për shkak të asaj që njerëzit kanë bërë me duart e tyre. Duke ndaluar njerëzit nga fesadi i tyre, minimizojnë deri në zhdukje totale fesadi i cili është përhapur në tokë. Që kuptohet nga ky fesad ndikohen edhe kafshët, dhe bimët, shpendët, nga fesadi që bën njeriu në tokë. Duhet ta largojmë idenë që kjo është përgjegjësia e një kategorie njerëzish, hoxhallar, mësues, predikues. Të gjithë ne duhet kthehemi shërbëtor e të jemi të sinqertë dhe të palodhur në përçimin e misionit islam, mesazhet islam tek të gjithë njerëzit, për kujtimin e atyre muslimanëve që në jetën e tyre nuk ekziston mësimi, programi i përkujtimit. Rikthimi në mezhliset e diturisë është mirësi e madhe. Nevoja jonë për këto mezhlise është po aq e nevojshme sa jeta, frymëmarrja që ne kemi në këtë jetë. Nuk mund të ketë gjallëri për njeriu nëse është larg diturisë, larg përkujtimit. Të jesh afër diturisë nuk do të thotë të jesh dietar, por je i ndriçuar në rrugën që ecë. Nuk dim detajet e çështjes, por je i ndriçuar. Din të kërkosh, të gjesh të lejuarën, të ndalosh nga ndaluar. Din të përkujtohesh atë që e ke harruar në këto mezhlise, të përkujtohesh. Gjithashtu përkujtohesh se cila është shoqëria me të cilën ti duhet të rish. Nëse jeta më e madhe që njeriu kalon, koha më e madhe në jetën e tij, në shumicën e njerëzve është në ambiente, në rrethana të cilat nuk janë favorshme. Kjo gjë e bën akoma dhe më të rëndësishme pjesëmarrjen në mezhlis, sepse rrezikët shtohen dita ditës. Rrezikë të cilat shkojnë deri në cenimin e qenjes njerëzore si njeri,
jo më si besimtar. Në çdo gjë të cilën e dëgjojmë, e shohim në këtë jetë, duhet ta peshojmë deri në detaje me peshorën e diturisë islame. Sepse në çdo pjesë të jetës është futur ajo që nuk është e duhur. Jemi në kapitullin e edukimit. Edukimi është në gjërat më të sulmuara. Sulmojnë normat dhe vendosin norma të reja. Poseduesi këtyre normave të reja quhet i kulturuar. Merr vlerësimet më të bukura, më të mëdha në shoqëri. Është njeri me parime, është kështu. Dhe shumica e njerëzve shkojnë pas asaj që e quajmë trendi. Tani është kjo. Nuk ka trendi në çështjen e edukimit. Ashtu si që Allahu Azza wa Jalla na ka mësuar për edukimin, moralin, sjelljen, me që jemi në kapitullin e moralit, ashtu duhet që qëndrojmë deri sa ta takojmë Allahu subhanahu wa taala. Nuk kemi nevojë për të importuar parime të reja. Dhe kjo gjë bëhet më të madhe. Ndryshojnë, përpiqen të ndryshojnë. Ekipe, gjë e cila duhet të ngacmojë xhelozinë e çdo individi musliman. Si ka mundësi të njerëz dhe shumë prej tyre e bëjnë falas. Madje ka dhe shumë prej tyre që e bëjnë falas as që e di që e bëjnë falas. Të khdir, kamil, në pirje të trurit të plotësisht. Kthehen në shërbëtor të pavërtetës, pa orar, pa kufizime, gjithë jetën ja jep në shërbim të këtij qëllimi. Dhe gjesh në anën tjetër besimtar që është i plogësht, i dobët, dembel, përtac, i demoralizuar, nuk ndjen asnjë motivim, kjo është e tmerrshme, pse duhet ta bëjë këtë? Do që ka hapur misionin e pejgamberit sallallahu alaihi wasallam, Muhamedi sallallahu alaihi wasallam. Ka hapur historinë e besimit që Allahu azza wa jalla të thonë në Kur'anin e Kerim. Dërgimi i pejgamberëve në popull të ndryshëm. Lufta mes besimit dhe mosbesimit, përpjekjet e besimtarëve. Vetëm nëse i harron të gjitha këto, e të tjera si këto, në këtë temë, mund të ndjesh i pa motivuar që ti jesh shërbëtor i fesë Allahut. Unë mendoj që çdo kush prej nesh duhet ta pyesë vetën e tij. Çfarë bëj unë për fenë Allahut? Cili është programi jot? Për fenë Allahut subhanahu wa taala. Si i shërben fesë Allahut azza wa jalla? Thjesht për faktin që je musliman, falesh, agjeron, mendoj se nuk duhet të ndaloj këtu. Madje nëse ndalon këtu, është çështje kohe, ta shohësh vetën. Dhe rreth teje të kesh armiq të drejtohen me çdo armë, me çdo gjuhë, me çdo shkak, me çdo mundësi që kanë për ta rënuar çdo gjë tënde. Nëse e flejmë mendjen dhe i lejmë gjërat të ecin në monotonin që formohet në shoqëri, shkolla shkollë, puna punë, tregu treg, media, komunikimet ndër njerëz, si të vinë, si të jenë, si të kenë, e rëndësishme të jetë pjesa ekonomike, edhe atë që ke me rëndësi të madhe,
Pra ai që e ka, që arritur në të nivel sëmundje, mos të gëzohet se edhe të pjesë të ja heqë. Edhe parat nuk do kesh mund qëtë. Se shumë njerëz nuk prekupohen për këto pjesë që i thamë. Prekupohen për qishin e paras. Edhe parat do kesh vetëm shifra. Në një të harë në të shpejt, synojnë që ti të kesh vetëm shifra. Kam kaq bitcoin në gjep, në kartë, në numër. Shifra. Ti ke kaq. Realisht nuk e asgjë, në një klik të vetëm, je zero, dhe pse ti mund të mendosh që je me triliona. Luftë totale për çdo të drejtë, për çdo të vërtetë. Vërtesa është dhe për qenin njerëzor. Për moralin, për parimet, për vlerat, është e pa diskutueshme, nuk ka diskutim. Dhe mos u hapisni që në shërbim të kësaj të ketë njerëz të cilët të ketë njerëz të cilët të mendojnë se praktikojnë Islamin. Duhet të jemi vigilant. Feja Allahu Azza wa Jalla është argument. Ka thënë Allahu, ka thënë i dërguari, rruga e parë tanë. Nuk mundet t'ja lesh të tjerëve, jo përse është ky dietar. Metodologjia, ka thënë dietari, duke harruar argumentin është e refuzuar. Tërësisht. Tërësisht. Siç është e refuzuar çdo shkollë mendimi që bazat e saj nuk janë të ndërtuara në faktet fetar, usul e dinës sahiha, ashtu është i refuzuar dhe mendimi, ka thënë këtë dietari dhe nuk i japi as pak rëndësi trajtimit me argumentet e duhura islam. Dhe kjo është një derë e cila sot shfrytëzohet. Siç ishte tema e namazit të xumas. Jo bën të falet, jo bën të falet. Kanë thënë dietarë, kanë thënë këto diskutime të cilat qarkullonin dhe qarkullojnë këto kohë. Logjik, jashtëzakonisht e dobët. E pa bazuar në asgjë. Nëse një dietar shprehet për një mendim, duhet të shikohet si çdo trajtim tjetër, me argumentet e tij. Nëse thotë që ne jemi me shtetin tonë, është mendimi dietarit të jetë me shtetin e tij në këtë pjesë. Kjo nuk është fetva për të gjithë vendet, për të gjithë shoqëritë. Dhe nuk ka pas që kjo gjë të merret në formë të prerë për të gjithë globin. Dhe pse shitët si e tillë. Dhe pse emri dietari është një person i ditur, i dritur, i respektuar. Kjo s'ja unë vlerën dietarit, as nuk të largon ty nga e vërteta, nëse thua ky mendim nuk është gjithë përfshirës. Ky trajtim nuk është i plot, nuk është trajtim përmbledhës, përfshirës i çështjes islame në tërë shoqërinë islame në tërë botën. E jap të si shembull që kur arrin disa mendje të flejnë gjumë kaq kollaj me një ngacmim si ky, dhe nëse ka gjëra të tjera më të rënda se kaq, gatishmëria për të fjetur dhe për të harruar, për të kaluar në një jetë monotone, është më parsore të këta njerëz. Prandaj më i thirrje që gjërat që kalojnë për rreth nesh, i dëgjojmë, shohim, prekim, ti mendojmë mirë, ti beshojmë. Mos të pranojmë asgjë të huaj. Mos e lërë derë në hapë. Ti jesh i kujdesshëm.
që e ritheksojnë një herë, ismale në mëzhlisë të diturisë, vjen dita ditës të bëhet më nevojshme se që ka qenë më parë. Dhe ne po jetojmë kohë të vështira, kohë të fitne, të cilat i nëngjajnë atyre lajmeve të treguara në hadithet e pejgamberit alayhi salatu wassalam për fitnet të cilat ndodhin në një kohë të afërt me fundin e jetës në këtë glob. Kështu që të përkujtojmë vetët tona dhe të tjere për këtë gjë. Dhe të jemi vigjilent, çfarë lexojmë dhe çfarë dëgjojmë. E me që jemi në kapitullin e edukimit, bëjmë kujdes nga importi i parimeve, vlerave, moraleve, edukimeve të cilat nuk janë islame. Është më keq më pas të mburremi të themi që unë kam këtë, unë jam kështu, unë jam ashtu. S'ka që di se të njerëzit që mburren me të padrejtën nuk janë pakica, janë shumica në këtë kohë. Ishte si hyri edhe të tema. Jemi të hadithi 2892. عن ثوبان رضي الله تعالى عنه قال قال رسول الله صلى الله عليه وسلم من مات وهو بريء من الكبر والغلول والدين دخل الجنة رواه الترمذي واللفظ له والنسائي وابن ماجه وابن حبان في صحيحه والحاكم وقال صحيح على شرطهما. Thobani radiallahu ta'ala anhu thotë se Rasuli sallallahu alaihi wasallam ka thënë: Men mata wa huwa bari'un, ai që vdes duke qenë i pastër, bari i pafajshëm. Nuk ka faj, bari si fjalë, kjo është kuptimi i saj. Men mata wa huwa bari'un min al-kibri, ai që vdes duke mos pasur kibër, wal ghululi wad dayni, personi i cili vdes dhe nuk ka pas gjatë jetës së tij mendjemallësi, i pastër nga mendjemallësia. Ghululi është vjedhja nga plaçka e luftës. Wad dayni dhe borxhi hyn në xhennet. El kibru është mendjemallësia, është përbuzja e njerëzve dhe mospranimi i vërtetës. Siç e ka përkufizuar pejgamberi sallallahu alaihi wasallam, el ghululu është marrja, vjedhja nga plaçka e luftës. Wad daynu është borxhi. Personi i cili është i pastër nga këto tri vepra hyn në xhenet, ka thënë pejgamberi sallallahu alaihi wasallam. Pjesa që ka nevojë për shpjegim shtesë në këtë hadith është fjala wad dayni dhe borxhi. Ka për qëllim borxhin e marr qëllimisht për mos ta kthyer më. E ka marr borxhin dhe nuk ka në mend ta kthejë. Ndryshe, nëse një person e ka marrë borxhin dhe në dëshirën e tij, vendimin e tij, në përpjekjet e tij është ta kthejë atë, por nuk e ka kthyer dhe vdes në të gjendje të tillë, dhe nëse ndodh që pas jetës së tij shëntarët e tij nuk kanë mundësi ta plotësojnë të përfundon çështja si e detyrimi pa plotësuar, abdallahu anhu yawm al-qiyamah. Si që ka thënë pejgamberi alayhi salatu wassalam, ja shtyn Allahu këtij personi këtë borxh yawm al-qiyamah.
Kjo është gjendja e personit I cili nuk don të hajë hapun të tjerë, por ka ndodhur që s'ka arritur të shtyri këtë detyrim ndaj njerëzve. Këtu bëhet fjalë për personin I cili e merr borxhin dhe nuk e ka e përdor borxhin në formë mashtrimi, formë grabitje të pasurisë së tjetër. E merr borxh dhe nuk e ka. Personi I cili vdes duke qenë I pastër nga këto cilësi, hyn në xhennet. Po të shohim këto cilësi janë ndërthyese të shumë cilësive të tjera. Njeriu I cili shpëton nga kibri hyn në xhennet. Kibri cili është kibri? Mospranimi I vërtetës. Do të momentin që ti përballohesh me një të vërtetë, thua sami'na wa ata'na. Kjo është e vërteta. Dëgjuam dhe u bindëm. Dhe mos përbuzje e njerëzve. E vërteta është nga Allahu subhanahu wa ta'ala. E vërteta është nga Allahu azza wa jalla. Në momentin që ti pranon të vërtetën nga Allahu subhanahu wa ta'ala, të drejtë, dhe njerëzit nuk I përbuz, ke përmbushur detyrimin fetar për lidhjet ndaj lidhjeve që ka robi me Allahun subhanahu wa ta'ala dhe me njerëzit. Do të është I suksesshëm në lidhjet e tij me Allahun, sepse është I thjeshtë, është I bindur, nuk ka kibër, nuk ka moralin e shejtanit, moralin e iblisit. Dhe është I suksesshëm në raportin e tij me njerëzit, është I drejtë, nuk I përbuz ata. Duke mos I përbuzur, I vlerëson, I dashur me këta njerëz, ja jep të drejtat e tyre sepse është nga e drejta që Allahu azza wa jalla na ka mësuar që duhet ta japim. Këto mirësi ndodhen tek mungesa e kibrit. Momenti që kjo cilësi e keqe nuk ekziston në një person, ekzistojnë të gjitha ato të mira. Në momentin që kjo vepër e keqe, kjo cilësi e keqe ndodhet tek njeriu, vijnë shumë të qija, nga më të ndryshme. Sa më shumë të zhytet në thellësinë e këtij mëkati, e kësaj vepre të keqe, aq më shumë njeriu tërheqet nga të qijat dhe pasojat e kësaj vepre. El-ghulul është vjedhja nga plaçka e rrugës. Marrë diçka që nuk takon. O dejn, borxhi I marrë, e qëllim për mos u kthyer është diçka që nuk të takon. Do të thotë të jesh I drejtë, këto tre cilësi do të jesh I drejtë. Të jesh I drejtë. Njëri që je I drejtë, jeton drejtë, gjykon drejtë, vepron drejtë dhe e kërkon të drejtën. Dhe nëse gabon, dikush të drejton, bindesh dhe ndjek të vërtetën dhe të drejtën. Nëse je I tillë, hyn në xhennet. El adl, drejtësia. Të marrësh atë që të takon dhe të japësh atë që u takon të tjerë. Ky hadithi është në temën e argumenteve nxitse për të qenë njeriu I thjeshtë. Hadithi tjetër në vazhdim, hadithi 2893. وعن طارق قال خرج عمر رضي الله تعالى عنه إلى الشام ومعنا أبو عبيدة فأتوا على مخاضة وعمر على ناقة له فنزل وخلع خفيه فوضعهما على عاتقه وأخذ بزمام ناقته فخاض بها المخاضة فقال أبو عبيدة يا أمير المؤمنين أأنت تفعل هذا؟ ما يسرني أن أهل البلد استشرفوك. فقال أوه لو يقل ذا غيرك أبا عبيدة جعلته نكالا لأمة محمد إنا كنا أذل قوم فأعزنا الله بالإسلام
فمهما ابتغينا العزة بغير ما أعزنا الله به أذلنا الله. رواه الحاكم وقال صحيح على شرطهما. حديث صحيح موقوف، أشترى موقوف صحيح إساء. تفسير ثوث عمر رضي الله تعالى عنه، خرج عمر رضي الله تعالى عنه إلى الشام. كذلك من الشام kryesisht pjesa më e madhe e Shamit është toka e Sirisë sot, përfshin Libanin, Jordanin, Palestinën. Doli Umeri në Sham. Wa ma'ana Abu Ubejda. Së bashku me ne ishte Abu Ubejda radiyallahu ta'ala anhu. Edhe në një pelguj që të ta kaloni. Wa Umaru ala naqati lahu. Umeri kishte hyrë në një deve të tij. Fanazala wa khala'a khuffayhi. Spriti dhe i hoqi khuffayni, do thonë sandalet e tij, këpucët e tij. فوضعهما على عاتقه vendosi në qafë. وأخذ بزمام ناقته, e mori nga frerët devën e tij. فخاض بها المخاض, dhe kaloi te pellgu në ujë. Kupton që të liqen diçka e madhe, pellgu ujë me. فقال أبو عبيدة يا أمير المؤمنين, فقال أمير المؤمنين أأنت تفعل هذا, ti e bën këtë gjë? ما يسرني أن أهل البلد استشرفوك. Nuk më gëzon nëse njerëzit të shohin ty në këtë gjendje. Shohin ke hequr këpucët, ke pajesën në gjollë, të heq deven, ti e Emir al-Mu'minin. Nuk më gëzon që banorët e qytetit këtu të shohin Emir al-Mu'minin, të parin e besimtarën në të gjendje. Faqala awwa, ta një shprehje zë që shprehu me të shqetësimin e tij. Çfarë po thuat? Law yaqul idha ghayruka aba Ubaydata ja'altuhu nakala li ummati Muhammad. Nëse dikush tjetër për vështetë pra ishte thënë këto Abu Ubejda, do ta kisha bërë nakalan li ummati Muhammad. Do kisha bërë shembull. Do ta kisha ndëshkuar. Dikush tjetër ta thotë këtë gjë për vështetë. Inna kunna adalla qawmi, ne ishim adallu qawmi, populli më pavlerë. Fa a'azzana Allahu bil Islam, Allahu na nderoi, na lartësoi me Islam. Fa mahma natlubu al-'izza bighayri ma a'azzana Allahu bihi, nëse ne kërkojmë ose me çdo gjë tjetër që mund të kërkojmë të lartësohemi me të, përveç asaj që Allahu Azza wa Jalla na ka lartësuar ne me të, adallana Allah. Allahu do të na pushtojë. Ne lartësohemi me Islam. Personaliteti, krenaria, lartësimi, pozita, vlerat, autoriteti vjen në zbatimin e ligjit të Allahut subhanahu wa ta'ala. Nëse ti je waqafun inda hududillah, ndalon tek kufi që Allahu Azza wa Jalla ka vendosur, atëherë e merr atë që njerëzit e kërkojnë autoriteti. Aty ku është ndaluar ndalon, aty ku është lejuar vepron. Qëndron në kufi, nuk i kalon kufi që Allah subhanahu wa ta'ala ka vendosur. Të kërkuarit e krenarisë nëpërmjet diçka e tjetër përveç kësaj rrugës të besimit. Omer radhiyallahu ta'ala anhu ka folur për arabët. Por kjo është gjendja e çdo individi i cili kërkon të krenohet pas Islamit. Me çdo gjë tjetër
Pas Islamit, ai nuk ka asgjë tjetër përveç se pushtimi. Hadithi 2894 عن عمر بن الخطاب رضي الله تعالى عنه لا أعلمه إلا رفعه قال يقول الله تبارك وتعالى من تواضع لي هكذا وجعل يزيد باطن كفه إلى الأرض وأدناها رفعه هكذا وجعل باطن كفه إلى السماء ورفعها نحو السماء رواه أحمد والبزار ورواته محتج بهم في الصحيح. عمر رضي الله تعالى عنه لا أعلمه إلا رفعه. حديث يش مرفوع في ترانسميتي مش مرفوع. لا أعلمه إلا رفعه. قال ثوت يقول الله تبارك وتعالى ثوت الله عز وجل من تواضع لي هكذا. أي që thjeshtësohet për mua kështu, ka vendosur pjesën e brendshme të dorës në anën e tokës dhe e ka afruar. Është I thjeshtë. Allahu do ta ngre atë kështu lart. Ai që është shumë I thjeshtë do të ngrehet lart. Men tawadha lillahi rafa'ahu Allah. Ai që letësohet, ai që thjeshtësohet është I thjeshtë. Por hirë Allahu asë Allahu e ngrenë atë. Ky si transmetim ka fjalë në saktësinë e tij, por që është në kuptimin e këtij hadithit që u tha në të tërë. Kemi ecur një numër të madh me hadithe në kapitullin e edukimit, kapitullin e moralit. E shohim se sa e rëndësishme është pjesa e përmirësimit të vetës. E shohim se sa e rëndësishme është pjesa se si komunikojmë me të tjerët. Marrëdhënia e njeriu me njerëzit. Një numër shumë të madh hadithesh për këtë temë. Nëse të dështojmë në forcën tonë. Nëse kemi sukses në forcimin e shoqërisë islame. Në të gjendje që kalon bota sot, duhet merren më seriozisht se më parë të gjitha mësimet, fjalët që dëgjojmë. Ndoshta këto kohë sprovash që ne kalojmë, jetojmë sot në botë, mund të jenë fillimi e një situate më të vështirë se që mendojmë se po kalojmë apo kemi kaluar. Forma e vetme që njeriu t'i bëjë ballë çdo sprove në këtë jetë është lidhja e tij e ngushtë e fortë me Allah subhanahu wa taala. Të jetuarit si rob I nënshtruar me bindje dhe dashuri ndaj krijuesit të gjithësisë, Allahu subhanahu wa taala. Të jetuarit si shërbëtor I fesë që ne besojmë, pasojmë, ndjekim dhe shprehim dashurinë tonë për këtë fe. Të jetojmë shërbëtor të saj. Vetëm kështu do t'i kalojmë të gjitha sprovat me sukses. Nëse jetojmë të suksesshëm. Nëse vdesim të suksesshëm. Dhe e takojmë Allah subhanahu wa taala duke qenë ai I kënaqur ndaj nesh. Ndryshe, nëse nuk ecim në këtë rrugë, humbasim kënaqësinë në këtë jetë dhe humbasim shpëtimin në botën tjetër. Këto situata që kalon globi sot duhet
të jenë nxitje për të kthyer më shumë se më parë në fenë Allah subhanahu wa taala. Argumentet e qarta vërtetohen në fjalët e pejgamberit sallallahu alaihi wasallam. I shohim çdo ditë të ngjarjen, të shfaqen, të shtohen, të përhapen, dhe shohim se si besimtari i kapur me fenë Allah subhanahu wa taala i jeton i sigurt, i qetë, për shkak të besimit, për shkak të lidhjes që ka me Allah subhanahu wa taala. Kjo është dhe fundi i takimit për sot. Jazakumullahu khairan. Subhanallahu wa bihamdihi. Ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaik.